mbroma të gjithëve, kur më ftuan që të flisja tek TED Kosova, në momentin e parë mendova thash, çfarë do të them unë? Çfarë interesi kam të dëgjojnë atë që do të them unë? Por rrugës gjatë gjithë këtyre kohë, pra gjatë që unë momentin që kam marrë njoftimin e deri tani, po mendoja të shkruaj një fjalim. Hapa kompjuterin për disa ditë rresht, hidhja paragrafe të tëra me ide të ndryshme dhe në fund ngeca. Atëherë thash më shumë se sa të mbaj fjalim, sepse fjalimi ka qelluar që kam mbajtur gjithandej, fjalimi më mbaj gati çdo mbrëmje në televizor, po fokusohem thash tek një histori e imja personale. Një histori ku nga çështja personale kam kaluar pasaj një reflektim për raportin që njeriu ka shpesh herë me fatin. E keni dëgjuar të gjithë kur thon për dikë është njeri me fat ose ishte njeri pa fat. Në fakt, çfarë roli luan fati në jetën tonë? Sa jemi ne Zot ta kontrollojmë fatin tonë apo dominojmë mbi destinin, nëse mund ta quaj kështu, që na është përcaktuar. Është shumë e vështirë ta thuash dhe jo gjithmonë njeriu mund të bëjë një analizë për këtë, por shpeshherë un jam nisur thash nga eksperjenca personale ose nga mënyra e të parë gjërave. Po i kthehem pas asaj metaforës autobuzit që ikën. Edhe fati ka lidhje me këtë. Më la autobuzit, ose pa ta fat. Ose pa ta fat dhe arrita në kohë e kap autobuzin. Në fakt sa varet ajo aftësia jonë për të qenë kohën e duhur në vendin e duhur, në momentin e duhur dhe sa diktohet nga rrethana të tjera. Pse ju a them këtë? Ndoshta unë mund të jem, thash do i them diçka krejtësisht personale këtu që për shumë nuk e kam thënë ndoshta asnjëherë, nuk kujtohem ta kem thënë një herë tjetër, dhe për shumë nga ju do jetë pak e pakuptueshme, do jetë pak e pakuptueshme se lidhet me rrethanat specifike të shoqërisë shqiptare të para viteve 90. Unë kam qenë ndoshta ose jam shembulli tipik i njerëzit që fati ka qenë pengesë në fillimet e tij dhe fati u bë avantazh më prapa. Janë të dyja që ndahen në një thik, në një ditë, në disa javë, në pak kohë. Çfarë do them me këtë? Kur unë isha gimnazist, kur unë fillova shkollën, universitetin, Shqipëria kishte një sistem shumë ndryshëm nga ai që keni pasur ju. Që do thotë, nëse kishte probleme politike si familje, nuk shkoje dot kollaj në universitet. Edhe nëse ishe nxënës shumë i mirë dhe mund ti kapërceje këto probleme të vogla politike, ti nuk kishe kurrë një karrierë ose një të ardhme po e quaj të mirë. Ishe i destinuar që gjithë jetën të mbetesh në nivelet më të ulta shpeshherë dhe problematike. Që do thotë, kur unë vendosa të studioja për letërsi, e ardhmja ime ishte mësues letërsie në një nga zonat më të largëta të veriut të Shqipërisë. Ku ndoshta do kaloja vite, nuk dije ç'do bëja, nuk dije nëse do kthehesha dot ndonjëherë në Tiranë, qytetin ku studioja, apo në një qytet tjetër, mund mbetesha gjithë jetën në fshatrave, siç kanë mbetur shumë e shumë të rinj për vite me radhë në Shqipëri. Nisur nga ky po e quaj destin, nisur nga ky fat i paracaktuar, i matë më thoshte gjithmonë, mos shkon në shkollën e lartë. Shko më mirë ushtar. Në atë kohë kush nuk shkonte në shkollë, shkonte ushtar. Bëj 2 vjet ushtar dhe puno mekanik në Tiranë, do jesh shumë më rahat se sa të bësh shkollën e lartë. Ndërkohë, shtysa ime e brendshme ishte që të shkollohesha, shtysa ime ishte që të shkoja përpara, kisha të tjera ambicie. Por ambicet e mia nuk përputheshin me atë që fati më kishte përcaktuar. Pra vija nga një familje që kishte probleme me regjimin dhe në këtë mënyrë nuk kisha kurrë një të ardhme po e quaj të mirë. Supozohej që të kisha një të ardhme që më shumë do më kthej në problematike se sa. Debatet e mia me timat ishin shumë forta. Për ne të tëra, i thoshte mos shkon në shkollë. Kur shkova në shkollë, thoshte lëre tani shkollën në vitin e fundit. Janë ndejtë ca vjet student. E kuptove çfarë shkolla, ç'a kuptimi ka që të mbarosh dhe të kalosh rinin tënde 22 vjeç në një fshat të humbur të Pukës, të Tropojës, të Kuksit, ku natko se Kosova është pak e vogël, duket kollaj, por natko që të shkoje nga Tirana në Kukës doje diku 27-28 orë. Duhet flie edhe në një nga fshatrat sepse kështu funksiononte. Që të shkoje në Pukë duhet harxhoje 2 ditë, do flie një natë në Fusharrës, një natë në një vend tjetër, duhet ndrojë 4-5 makina. Dhe ai gjithmonë më përsëriste këtë dhe unë nuk e kisha këtë dilemë. Në fakt më pas kuptova që jam i sigurt se cili nga ju e ka pasur. Është dilema tipike një prindi që do t'i lërë fëmijës një profesion ose një të ardhme të sigurt. Prindi është gjithmonë safe. Fëmia është gjithmonë i lidhur me pasionin e tij, me bindjen që ardhmja do jetë më e mirë dhe ka shumë më tepër energji se sa prindi i cili mendon që momentin e parë t'i asiguroj një të ardhme sa më të sigurt fëmijës. Këto ishin diskutimet tona në një moment të caktuar dhe unë thosha, po fati nuk më lejon. Në fakt më pas kam menduar, para se të kaloj aty se kur fati filloi të më kthehej pra në një lloj avantazhi, kishë filluar të mendoja që kush janë rastet kur fati fillon dhe të bëhet pengesë. Dhe i kam klasifikuar në mendimin tim në 3 lloje, ku 2 unë mendoj që varen nga njeriu diçka ose 1/3 është kur ndoshta vullneti, aftësia, bindja po edhe lufta e madhe që njeriu bën
është e pamundur. E para është fati që diktohet nga sistemet totalitare. Fati që diktohet nga sistemet totalitare do thotë që pavarësisht aftësisë tënde, pavarësisht mundësive tua, pavarësisht talentit që ke, pavarësisht dëshirës që ke për të luftuar deri në momentin e fundit, ti nuk ja del dot. Do ta ilustroj me një histori për të qenë më besueshme. Në Shqipërinë e vitit 1944 kishte një vajzë, grua të re, nuk di si mund të quhet, sa po kishte mbushur 30-at, 28-29 vjeç, shumë e bukur, që luante tenis, që kishte studiuar në Rom, në La Sapienza të Romës, që ishte shkrimtare që kishte botuar 3 libra dhe quhej Musine Kokalari. Ishte ndër gratë më të talentuara të Shqipërisë së kohe, por mbi të gjitha ishte nga gratë më të emancipuara të shoqërisë së kohe. Ishte një nga ato gra që dukej sikur nuk kishte lidhje me realitetin shqiptar. Mbas vitit 1944, që në një farë mënyrë supozohej që do të ishte një grua me shumë fat, sepse ishte nga të paktat në Shqipëri, ishte një nga ato pionere që do të ecte përpara për të emancipuar gjithë Shqipërinë, fati e solli që të arrestohej, të dënohej me burgim, pas gjë, thjesht sepse në një farë mënyrë kontestoi komunizmin, pra tha unë dua Shqipërinë edhe pse nuk jam komuniste, u detyrua të bënte shumë vite burg. U lirua nga burgu dhe punoi si pastruse rrugësh, ne i themi fshesagjie në Rrëshen. Dhe një moment që e mori vesh që ishte smur, u diagnostikua me kancer dhe nuk e lanë që të mjekohej. Vdiqe vetme dhe fqinjë i saj që do shkonte ta varroste, e thirrën dhe i thanë jo, ti nuk do shkosh ta varrosësh, sepse ajo është një armike. Dhe varrosën dy varmisit e komunale që uin atko, ndërmarrje shtetërore. Ky është në ato raste kur fati është e pamundur që ti ta përballosh me të. Është fatkeqësi. Ka jetë të humbura, ka talente të humbura, ka karriera që nuk realizohen kur, për hir të sistemeve totalitare, që nuk flas vetëm sistemi komunist, por ka shumë sisteme të tilla që funksionojnë në një mënyrë të tillë. Kujtoni fundamentalistët, kujtoni talebanët, kujtoni sot çfarë po ndodh me ISIS-in. Pra ky është modeli parë i fatit. Modeli dytë është ai që vjen për hir të rrethanave historike dhe të qenit jashtë zonave të forta të influencës. Çfarë kam parasysh me këtë? Prap do ju ilustroj me histori. Ka shumë njerëz që ndodhen fati e sjell që jetojnë në zona ku mundësia për karrierë, mundësia për të ecur përpara, tendenca për ta përmbysur fatalitetin që tradhon është po kaq e vështirë sa në sistemet totalitare. Para disa vitesh kam lexuar një histori që më ka impresionuar. Shumë nga ju do të kenë parë foton e famshme të vajzës vogël afgane në kopertinën e National Geographic. Një vajzë me sy të bukur blu, me një mbulesë që mbahet si një nga fotot më të bukura të shekullit 20. Ajo foto është shkrepur në Peshawar, diku në fillim të viteve 80 kur emigrantët afganë ishin larguar nga pushtimi i Bashkimit Sovjetik. Dhe duke u kthyer në një nga fotot ikon, jo vetëm National Geographic, por të gjithë fotografisë botërore, vendosi CNN-i së bashku me National Geographic që disa vite më parë të zbulonin se ku ishte vajza e fotografisë. Supozohej që do kishte një tardhmë të jashtëzakonshme, kishte sy të jashtëzakonshëm, mund të bëjë një modele e famshme, por mbi të gjitha fotografi që kishte fotografuar thoshte që ishte shumë e zgjuar. Kishte biseduar me të në kampin e refugjatëve. Ju deshën afro 2 vjet grupit të CNN-it që ta zbulonin në një fshat i cili ishte 8 orë në këmbë nga rruga automobilistike. Ishte martuar, kishte bërë 2 fëmijë dhe siç i tha vllai i saj grupit televiziv, kurrë në jetën e saj nuk kishte parë asnjë ditë bardhë. Gjithë zgjuarësia e saj, gjithë bukuria e saj emblematike kur në njerë nuk parë të mundësit të kanalizohesh një karierës o një jetë normale. Pra, kishte jetën kur rrethanat kanë kondicionuar, pra fati ishte i vështirë të në poshtet. Rasti tretë është rasti i njerëzve që lindin dhe këta janë shumë sot në botë, në familje që nuk kanë mundësit të stimulojnë karierën dhe ecjen për para. Kur duket si kur fati punon kundër talentit natural të personit, ose kundër mundësis ti për të ecur për para. Ju kam sjell dy shembull shumë shqiptarë në këtë rast. Disa vite më parë, lexoja librin e Bexhet Pacollit, i cili tregonte momentin se si iku nga Prishtina për në drejtim Perëndimit. Kishte shkuar një ditë në shkollë dhe një nga shokët e shkollës i tha, "Nuk mund të vish më me pantallona të grisura, se ky nuk është vend që të vish kështu." Nga turpi i pantallonave të grisura u largua nga Kosova dhe pastaj arriti ta dominoi fatin e tij. Rast tipik i ngjashëm është një tjetër personazh politik i rëndësishëm. Me gjithë mira dhe me gjithë këqia ti, me gjithë ata që e duan dhe me gjithë ata që e kritikojnë. Është rasti tipik i Sali Berishës, një djalë i lindur ndoshta në fshatin më të humbur ose më të largët të kufitarit të Shqipërisë, në skajin e Veriorit, i cili befas vjen një ditë në qytet me një valizhe druri, pas një referencë, pas një mik, pas një mundësi, pas një derë ku trokiste, në një dhomë me 12 të tjerë
dhe Befas arrin të kthehet një nga njerëzit që ka dominuar një çerek shekulli Shqipërinë, thash me gjithë kritikat ato. Kto janë ato raste kur fati mund dominohet dhe mund të kontrollohet dhe ti mund ta kthesh në favorin tënd. Pra ky është ai rasti kur autobusin fillon ta kapësh. Tani po rikthehem sërish atje ku e nisat, historia personale. Po mendoja që do përfundoja një ditë në një nga fshatrat e humbur të Veriut sipas babait tim, do isha një mësues letërsie, besoj që do isha një mësues i mirë letërsie, po do isha vetëm kaq. Befas në vitin e fundit të universitetit, ndryshimet në Europën lindore, që nuk vareshin as nga unë, as nga Shqipëria, as nga universiteti, filluan ta transformojnë Europën lindore, filluan ta transformojnë ideologjia komuniste po vdiste. Shqipëria e fundit apo jo, filloi të ndryshonte. Dhe në vitin e fundit të universitetit, fiks atëherë kur unë do të merja, kur fati do të niste në destinin e tij drejt një prej zonave të humbura të Shqipërisë, qelloi e kundërta. Sistemi u ndrua, gjërat ndryshuan, gazetarët e vjetër që ishin kompromentuar me regjimin komunist u larguan, njerëz të rinj që ti përshtateshin zhvillimeve kishte pak dhe nga i destini Veriut, un Befas u ktheva në gazetar dhe në një karrierë krejt jashtë rregullave normale të një karriere. Do të thënë, 22-23 vjeç isha kryeredaktori një prej gazetave më të mëdha në vend, kur nuk e meritoja në asnjë mënyrë, as nuk e dija ç'ishte gazetaria në atë kohë. 27 vjeç nisa një emision televiziv në nivel kombëtar, kur sot 27 vjeç shumica akoma vazhdojnë të studiojnë. Për hir të luftës Kosovës në 99, në moshën 29 vjeçare, fillova të intervistoja kryeministra, ministra që vinin në Shqipëri dhe tentonin patjetër të jepnin një mesazh. Pra fillova të kisha një emision televiziv kur sot kjo është një karrierë që niset diku te 35-40-at. Pra ishte pikrisht fati në këtë rast që filloi të kthehej nga një pengesë në një shtys. Pse? Sepse u gjenda në një moment, jo për meritën time, në një vend caktuar aty ku fati filloi të hidhte karrierat tona dhe të çonte me një shpejtësi të normales, pra jo me atë shpejtësi normale që lëvizin në rrethana të tjera. E kam menduar shpesh herë këtë gjë, sa herë dëgjoj emisione televizive, sa herë shoh njerëz që fatin e konsiderojnë gjithmonë diçka të mbinatyrshme. Thash, ka momente, pra diçka, një lloj destini i pa tjetërsueshëm. Thash, ka momente kur vërtet e mendon këtë, ka momente kur realisht je viktimë e tij, ka momente kur ai të avantazhon, por unë mendoj gjithmonë dhe kam pasur këtë bindje që njeriu duhet ta kërkojë fatin e tij. Mund të isha bindur timeti, do kisha vazhduar ushtrin, mund të isha një mekanik i mirë sot që rregulloja makinat për një pjesë tuaj. Mund të kisha bërë diçka tjetër duke u bindur që fati nuk më favorizonte. Për fatin tim, tani po e përdor fjalën fat për mirë, nuk i bëra të gjitha këto. Ndoshta pasioni i rinis, ndoshta bindja që diçka do vinte mirë, edhe atëherë kur nuk shihja asgjë të mirë përpara, më çoi që insistoja për të vazhduar intuitën time dhe ndoshta ja dola. Them këtë sepse ky debat midis prindit dhe fëmijës është shumë interesant. Para disa kohësh qelloi që intervistoja Orhan Pamukun, një shkrimtar të njohur që ka fituar edhe çmimin Nobel. Dhe ai në librin e tij Stambollit tregon pikrisht të dilemë me prindrit. U ngjitëm pinim një kafe në zyrën time mbrapa dhe i thash, "Un kam pasur një histori të ngjashme me tënden." Tha, "Mos ma thuaj." Këdo që takojmë thotë të njëjtën gjë. Prindrit kanë dashur ta bëjnë o avokat, o arkitekt, ose doktor. Ai ka pasur një tentativë tjetër, një tentacion tjetër. Dhe shumica tha ndjekin tentacionin e tyre. Një pjesë natyrisht dorëzohen dhe ndjekin. Natyrisht, dhe ai që dorëzohet, nuk është që i del keq, mund t'i dalë edhe më mirë. Zakonisht to janë profesione gjithmonë të sigurta, kur gjithmonë je mirë. Po instikti për të ecur përpara, duke çarë dhe midis rrezikut, është diçka më interesante. Dhe e fundit, për ta përmbyllur atë raport që lidhej me fatin, është shpeshherë dhe ideja që kur mund të jetë njeriu, pra kur mund të quhet njeriu me fat. Tani po i kthehem asaj të fundit. Unë mendoj që në një farë mënyre mund ta pranoj atë që shpeshherë më thon një njeri me fat. Dhe jo për hir mënyrës se më ka ecur karriera, jo për hir mënyrës se si jetoj, jo për hir mënyrës se si e kam rrethin e miqve të mi, po për një arsye shumë thjesht, për një arsye që pjesa më e madhe juaja jam sigurt që do ma kuptojnë, sepse unë bëj punën që kisha ndërruar të bëja. Sepse unë bëj atë punë që kur ngrihem mëngjes ngrihem me kënaqësi. E di që ka shumë njerëz në botë që detyrohen të bëjnë punë ndryshme. Ka njerëz që çohen dhe shkojnë për të punuar sepse duhet mbajnë familjet me bukë, sepse duhet ushqehen, sepse duhet jetojnë. Ka njerëz tjerë të cilët punojnë sepse kshu i ka marrë rrjedha jetës. Mund të jenë kthyer në pasanik, mund të jenë kthyer milioner, mund të jenë kthyer bilioner, mund të jenë njerëz që kanë siguruar jetës vetes kushte të jashtëzakonshme. Por në fakt nuk bëjnë punën që kishin ndëruar të bënin. Dikush mund të kishte dashur të bëjë aktor,
mund të jetë bërë dhe milioner, mund të jetë bërë biznesmen. Dikush tjetër mund të ketë dashur të bëhet violinist, si djali që ishte këtu përpara, por ka zgjedhur një karrierë tjetër dhe mund të jetë bërë avokat I njohur. E bëjnë punën e tyre, unë nuk them që nuk e bëjnë mirë, por nuk e bëjnë me pasionin e ëndrrës që ata kanë pasur. Për fatin tim unë bëj atë punë që kam ndëruar. Dhe në këtë rast prandaj e kam thënë gjithmonë që jam njeri me fat. Dhe vetmja gjë që do doja t'ju thosha të gjithëve, këtë mendoj gjithmonë sidomos kur jam në përvende që sipas nesh, sepse gjithmonë rëndësia është relative, më duken si të humbura. Ka qelluar shpesh në zona çuditshme të botës, ku ti gjendesh dhe thua ç'tuam këtu. Po këta njerëz janë rreth me, çfarë bëjnë? Cila është jeta e këtyre njerëzve? Çfarë perspektive kanë këta njerëz? Qëllonte para disa kohësh një fshat të humbur në kufirin midis Nigerisë dhe Nigerit. Kushija të rinj që luanin me top leckë dhe thosha, a ka një perspektivë këta njerëz në jetë? Ka qelluar një natë që ecja në Kabul, në periferitë e Kabulit me makina ushtarake të blinduara dhe shija disa pallate të vjetra të ndërtuara nga sovjetikët me parafabrikate, shija ato drita dhe zbeta, kishin vetëm një llambë dhe thosha, çfarë perspektive kanë këta njerëz këtu? Jam I sigurt që shumë njerëz tillë kanë menduar në 90-ën kur kanë ardhur në Tiranë, edhe për ne kur kanë parë dritat dhe dhomave tona ose kur na kanë parë duke ecur në rrugë. Kanë thënë, çfarë perspektive kanë këta njerëz? Ku po shkojnë këta njerëz? Çfarë mund të jetë jeta këtyre? Unë kam bindje këtë dhe e them me përjashtim pengesave të mëdha që njeriu mund të ndalë në jetë, njeriu gjithmonë e bën vetë jetën e tij, sidomos në rrethanat e sotme. Kur kam qenë I ri kam nënvizuar një shprehje me cilën doja të mbyllja të Gram Grimit. Një shkrimtari që nuk duket aq I thellë, por që më ka bërë të prekem shumë me një thënie tijen. Ai flet gjithmonë për faktin që njeriu nuk duhet I bjerë kur besimin te diçka. Besimin e tij, jo vetëm besimin fetar, por besimin. Ai thot, nëse keni bjerrur një fe apo një besim, mos u bjerrni kur. Gjithmonë një çdo besim që bjerrim na le mundsinë të zgjedhim së dyti. Dhe herën e dytë do zgjedhim mirë. Faleminderit.